Mendoj se rezultati i ngushtë do të në një mënyrë do të ndodhë një, si thosh, një demaskim jashtë politikës, të cilat partitë politike kanë përfaqësuar para elektoratit, para në fushatën elektorale. Do thotë, do të shohim nëse këto parti që kanë marrë pjesë në zgjedhje janë konform asaj që i kanë premtuar elektoratit ose në ndërkohë do të ndrojnë qëndrimet e veta. Partitë shqiptare, sa kam ndjekur, të gjitha janë përcaktuar dhe kanë thënë se do mbështesin apo janë përcaktimi i tyre programor është që të formohet një qeveri pro-evropiane e cila do të jetë e gatshme të nisë negociatat për antarësim dhe të hapë sa më shumë që është e mundur kapituj. Kjo nuk do të jetë e mundur me VMR-on, kjo është, mendoj se çdo qytetar i Maqedonisë ka të qartë, kjo VMR, e cila ende është e kontroluar nga Nikola Gruevski prej Budapesti, unë mendoj se kjo qeveri nuk mund ta, jo vetëm që nuk mund të nisë negociatat, por edhe nuk mund të zhvilloj negociatat, sepse kjo strukturë është e kriminalizuar, dhe interesi i saj nuk është integrimi i Maqedonisë në bashkimin evropian, nuk është interesi reformimit të gjyqësisë, nuk është interes reformimi i policisë, sepse po të ndodhë të këto, ata njerëz do duhet të gjykojnë, dhe ata kanë konflikt interesi. Nëse ndodhë që partit, këtu do të, në një mënyrë do të, partit shqiptare do të shfaqin atë që vërtet përfaqësojnë. Nëse një parti shqiptare shkon me VMR-on, atëherë është e qartë se kjo parti nuk është për bashkimin evropian, nuk është për zhvillimin e partneritetit me bashkimin evropian, me faktorin ndërkombëtar, por janë struktura të shantazhuara nga Gruevski dhe nga struktura që rrin pas Gruevskit. Ne dim në vitin 2015, 14, 15, kush qëndron të mbas Gruevski, doli Rusia, Ministria Jashtme Ruse, hapur e mbështeti Gruevski, dhe mendoj se e mire e këture zgjedhjeve është se disa njerëzve do t'ju bijen maskat. Dhe këtu më nuk ka hapsir për manipulim. Shqiptar faktikisht do të kenë mundësi të shohin se kush është kush. Do të shohin se si një struktur politike e cila ndërton ideologjinë e saj politike në bazë një lufte të cilën e kishin mbështetur shqiptar, tashti do të kuptojmë se kush janë këto njerëz, çfarë interesa shpërfasojnë këto njerëz, dhe a janë ata që neve na prezentohen. Besoj se është mirë, do të jetë, ndoshta nuk është mirë për Maqedoninë që të krijojë qeveri VMR-ja me një parti shqiptare, por kjo është mirë që shqiptarët Maqedoninë të esullohen dhe të dinë se me kë kanë punë. Unë kam shumë vërejtje për lidhen social-demokrate, por një fakt ne nuk mund të amohem. Është Zoran Zaev që ndroj emrin dhe mundësoj antarësimin e Maqedonisë në NATO. Dhe kjo fakt është shumë i fuqishëm. Këtu nuk ka shumë filozofi. Ky njeri antarësoj Maqedoninë në NATO. Të mos ishte Zoran Zaev dhe lidhja social-demokrate, Maqedonia sot nuk ishte antare e NATO-s. A mundet Zaevi të formoj qeveri pa Bodrin, apo a mundet Mickovski dhe Ahmeti të bën qeveri pa Zaev? Unë mendoj se faktori ndërkombëtar do ketë rol të rëndësishëm në formimin e qeverisë re. Unë jam shumë i bindur që Gruevski apo struktura e Gruevskit nuk mund të krijojë qeveri. Më parë do të besoja që do të shkohet në zgjedhje tjera parakoshme se sa Mickovski të formojë qeveri. Unë jam i bindur që opozita shqiptare në asnjë rast nuk do të pranonte të koalicionojë me VMR-on. Nëse VMR-ja dhe BD-ja kanë numrat, besoj se me mbështetjen e kësaj partisë anti-NATO, anti-bashkimit evropian e majta, si e ka emrin, nëse ata bashkohen, do të mund të kenë 61 deputet, por unë mendoj se faktorin ndërkombëtar këtë variant nuk do të lejoj, ose do të mund të formojnë, por nuk do të kenë jetën aq gjatë. BD-ja thot që nuk heqë dorë nga kryeministri shqiptar. Mendoni që mund të realizohet një gjë e tillë? BD-ja ka hequr dorë nga shumë kërkesat të cilat i ka pasur më përpara. Për shqiptarët nuk do të jetë diçka e re që BD-ja të premtoj diçka edhe të tërhiqet. Çdo gjë të rëndësishme që ka qenë për shqiptarët, BD-ja ka hequr dorë. Ju premtoj ushtarëve të UÇK-s se do të zgjidhë statusin e tyre. Kanë kaluar 18 vjet dhe kjo nuk është zgjidhur.
Po kjo puna e kryeministit është pak është një mashtrim të cilin shqiptarët nuk guxojnë ta hanë. Pse? Sepse kryeministri si funksion, nëse nuk ka 61 deputet pas vetës dhe nëse nuk ka një parti shumicë në koalicionin qeveritar, ai është kukull. Nëse ju nuk keni njerëz në parlament të cilët ju mbështesin, ju në qeveri jeni kukull. Edhe sikur të zgjidhej, unë bile nuk e përjashtoj mundësin që partit Macedone, ndoshta jo ndonjë të BDI-s, po të zgjidhej një shqiptar tjetër. Kjo politikë është politika e vllaznim bashkimit në të kohës komunizmit. Do thotë, komunistët jugoslav për të ambyllë gojën shqiptarve se nuk janë të diskriminuar dhe trajtohen si qytetar barabart në përposte drejtuese venin shqiptar të ndershëm apo shqiptar të dëgjueshëm. Ju e dini që ka qenë në kohën e Jugosllavisë, kryetari i kryesisë Jugosllavisë ka qenë një shqiptar prej Kosove, Sinan Hasani. Dhe të njëjtën kohë kur Sinan Hasani ishte kryetari i Jugosllavisë, UDB-ja Jugosllave mbushte burgjet e Jugosllavisë me shqiptar, me patriot. Çfarë ishte roli i Sinan Hasanit? Kishte ai mundësi të mbrojë shqiptarët nga ky diskriminim, nga ky keqtrajtim? Jo. Prandaj unë mendoj se shqiptarët e kanë qartë se loja e BDI-s është të duket sikur janë patriot, por në fakt ato gjithçka mund të jetë, pa ato nuk mund të jenë patriot. A mund që vendi sërish të shkojë në zgjedhje të paraqoshme? Po, mendoj se faktori ndërkombëtar, veçanërisht euro-amerikan, nuk do lejojnë në Maqedoni të formohet një qeveri proruse. Dhe unë për këtë jam shumë i bindur. Nuk do lejojnë sepse investimi që kanë bërë Shtetet e Bashkuara dhe vendet kryesore të Bashkimit Evropian për të integruar Maqedoninë në aleancën euroatlantike është i jashtëzakonshëm. Dhe unë mendoj se ky investim nuk ka asë, nuk duhet askush të ketë dilemën më të vogël se ky investim do të shkojë huq. Dhe unë mendoj se mund të ndodhë ajo që i ndodhi Kosovës kur zgjodhën Bexhet Pacolin, një bashkëpunëtor të Kremlinit, si president të Kosovës, dhe për një muaj e dini ju se cili ishte fati i Bexhet Pacolit. Mendoj këta mund të bëjnë diçka, po mendoj se do të na ndihmojnë neve që të kuptojmë. Mendoj edhe shqiptari i fundit Maqedoni të kuptojë se BDI-a është strukturë që nuk përfaqëson shqiptar. BDI-a është një strukturë kriminale e kontrolluar nga qendrat e lindjes, Serbia, Rusia dhe kush e di ku. Andaj këto vazhdimisht flasin për Bashkimin Evropian. Vazhdimisht flasin për partneritet me Shtetet e Bashkuara, por gjithçka bëjnë në kundërshtim me këto përcaktime. Po të ishte BDI-a, po të kishte qenë BDI-a e përcaktuar për NATO, nuk do të rinte në qeveri për 10 vjet me Gruevskin dhe të blokoj procesin e antarësimit Maqedonisë në NATO. BDI-a ndimoj pengimin e antarësimit Maqedonisë në NATO për 10 vjet. Thjesht mund është të tërhiqet, BDI-a vëmëroja binte qeveria, shkonin prapë në zgjedhja, dhe krijoshte një konstelacion tjetër forcash. Po këto njerëz me shumë devotshmëri i shërbyen Gruevski, dhe duhet të jemi vërtet shumë naiv dhe shumë të pamençur që të besojmë se kjo strukturë ka ndryshuar. Këto thjesht janë struktura që janë krijuar bile, janë struktura të mëdhshme, ishte qysh nga koha e komunizmit, e lidhjes socialiste, e lidhjes komuniste. Dhe në ndërkohë kanë rritur strukturën e tyre me krimin organizuar, me këto marifetlëqet e pushtetit që kanë mësuar prej Palës Macedona. Dhe kjo është shumë e rëndësishme të themi, se BDI-a është një aset shumë i çmuar në duart e partive slave në Maqedoni. Mendoj, VMR-ja dhe LSDM-ja. Dhe në këto zgjedhje u dëshmuan se këto parti janë bashkë dhe e çmojnë si jashtëzakonisht të rëndësishme për ardhmërinë e pikpamjeve tyre politike që kjo parti shqiptare me çdo kusht ta ken në qeveri, sepse e din se ajo asnjëherë nuk do t'u turbulloj ujin. Faleminderit.